Po flasim për çështje që janë të njohura në Islam. Çështje të reja që kemi nevojë të pyesim. Po. A mund ndiqni njeriu domethënë në mendimin e shumicës dietare në një punë nuk e ndan. Ti s'jesh me ndimin e shumicës dhe mund të ndiqni shumicën dietare. Mundet, nëse për shembull argumentet fetare hoxha që jep për mendimin tjetër, nuk ka mush mendjen, edhe ai thotë më mirë pushon zemra tek gjumhuri që dhe shumica e ulemave nuk prish punë. Është edhe një, edhe është një argument, nuk është argument bazë, është argument sekondar. Kur jeni në dilemë, cilën mendim të anon zemra, e pranon se shumica e ulema ka thonë kështu, ban. Por ama nëse argumentet fetare të bindin, se mendimi i atij që është një, është i sakt, e jo shumicës, atë do obligohet me ndjek mendimin e tij. Ama ti nuk e bind, ke dilemë. Atë numri këtë rast mund të jetë element ndihmës për ta marrë mendimin e shumicës. A mund të kërkojmë ne për shumicën? Ndjekse, pasuesit argumentin për mendimet e njëjtë. Po, si s'jo. Ki drejt me ndjek me kërku argumentin dhe hoxha ka obligim me ta tregu argumentin. Andaj Allahu kur sa thot fas alu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun, pyetni dietat nëse nuk vjen pas thot bil bayyinati wa zubur, që ata kanë obligim me ta sharu ti meselen me argumente. Edhe ti si xhamat ki drejt me pyet hoxh, a mundet të më shtjellosh këtë mesele bashkë me argumentet? Për shembull, në moment ndoshta aty nuk i kujton të gjithë argumentet, ti përmend disa, ama s'ka ku ai duhet të më jetë i gatshëm me thon nuk ka problem, nëse ke kohë shkojmë shtëpi, e kam librin, ta qeli, ti tregoj argumentet.